Përshëndetje, jemi së bashku, ky është edicioni qendror i lajmeve të mesditës, ai orës 15 në Report Televizion. Në këtë edicion do të ndiqni. Ministri i Brendshëm Tauland Balla, duke u përgjigjur interesit të medias mbi operacionin e zhvilluar nga policia në Zallëher me tre ushtarak të arrestuar, garantoi se mega operacioni kundër kultivimit të lëndëve narkotike vijon në të gjithë territorin. Aldo Majnishta nga Shkodra, i cili ka qenë një nga ekzekutuesit e pengmarjes së Jani Prengës në janar të vitit 2020, u arrestua në Kosovë. Majnishta, 29 vjeç, qarkullonte me identitet tjetër të falsifikuar, por u lokalizua dhe u kap në një bazë të fshet. Kryeministri i Tiranës solli pamje nga sokaket e Gjirokastrës, ku mund të dëgjosh nga të gjithë gjuhët e botës, ndërsa vizitorët e huaj kanë mbushur qytetin si kur më parë. Rama tha, kjo është shëmbëtyra më e mire turizmit që shtrihet në të gjithë vendin. 22 persona janë dëmtuar në 5 aksidente që janë regjistruar mëngjesin e kësaj të diele në vend. 5 antar të një familje serbe janë plagosur në aksidentin më të rënd të regjistruar në rrugën e Kombit. 2 prindrit me 3 fëmijët po vinin për pushime kur mjeti ka dalë nga rruga dhe është përplasur me barrierat mbrojtëse. Politikanët të disa shteteve perëndimore janë drejtuar me një letër Bashkimit Evropian, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Britanisë së Madhe. Ata kanë kërkuar nga Borrell, Blinken dhe Cleverly qasje më të ashpër ndaj Aleksandar Vučić. Shiu i dëndur dhe përmbytjet e jashtëzakonshme kanë shkaktuar viktima dhe dëmë të mëdha në Sloveni. Kryeministri i vendit njoftoi për 4 viktima, 5 të zhdukur dhe 500 milion euro dëme. Me mira banor lan shtëpit për të shpëtuar nga vërshimet e lumenjve. Robin Krasniqi, bokseri talentuar nga Kosova, ka bërë një ëndër realitet. Ai ka fituar sfidën për titullin WBC Silver dhe shpallet kampion në mes të Prishtinës.